الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله فلندريمت i përkasin vetëm Allahu të madhëruar, pa që Allahu dhe bekimit e ti qofshim i profetin ton Muhammedin a.s. Lartësimi i Allahut mbi krijesat e ti. Pyetje. Disa njerëz thonë se Allahu është sipër qiellit, dhe disa të tjerë thonë se Allahu nuk ka vend të caktuar. Cili është mendimi i sakt në këtë çështje? Përgjigje. Pasuesit e sunetit janë argumentuar për lartësimin e Allahut të lartësuar mbi krijesat e ti, me qënjen e ti, me Kuranin, sunetin, unanimitetin e djetarve, logikën e shëndosh dhe pastërtin njërzore fitrën. Në Kuran, format e argumentimit për lartësimin e Allahut mbi krijesat e ti janë të lloj-llojshme. Njëherë përmend lartësimin, njëherë tjetër përmend se ai është sipër, njëherë tjetër përmend zbritjen e gjërave prej tij, njëherë tjetër ngjitjen e gjërave tek ai, dhe njëherë tjetër përmend se Allahu i lartësuar është mbi qiejt. Lartësimin e përmend për shembull në citatin kuranor: lavdëroje emrin e Zotit tënd më të lartit, që është sipër krijesave, e përmend në citatin kuranor: Allahu është ai që mposhtë çdo gjë. Ai është sipër robërve të tij. Që gjëra zbresin prej Allahut prej tij, e përmend në citatin kuranor: ne e zbritëm përkujtimin Kuranin. Që gjërat ngjiten tek ai, tek Allahu i madhëruar, e përmend në citatin kuranor: tek ai ngjitet fjala e mirë dhe punën e mirë e ngre lart. Dhe se ai është mbi qejt, e përmend citati kuranor: a u siguruat nga dënimi i atij që është mbi qej, se mos e dridh tokën nën këmbët tuaja? Ndërsa nga argumentet që kanë ardhur në sunet janë: ngritja e duarve të profetit, lavdërimi dhe paqja Allahut qofshin mbi të, drejt qiellit gjatë lutjes, siç është transmetuar në dhjetëra hadithe. Argument tjetër është hadithi me robëreshën, së cilës profeti, lavdërimi dhe paqja Allahut qofshin mbi të, i tha: ku është Allahu? Ajo i thot: mbi qejt. E pyet sërish: kush jam unë? I thot: ti je i dërguari i Allahut. Profeti, lavdërimi dhe paqja Allahut qofshin mbi të, i thot: zotërisë së saj, liroje, se ajo është besimtare. Kjo robëresh nuk posedonte asgjë, vetëm se ajo dinte dhe besonte se Zoti i saj është mbi qiell, ndërsa shumë të humbur prej bijve të Ademit mohojnë se Allahu i lartësuar është mbi qiell dhe thonë: ai nuk është as sipër, as poshtë, as djathtas dhe as majtas. E ka prej tyre që thonë: ai është në çdo vend. Argumentet e unanimitetit të dietarëve, të parët tanë të mirë, janë të gjithë të një mendimi se Allahu i lartësuar me qenjen e tij është mbi qiell. Imam Dhehebi ka përcjell fjalët e dietarëve në librin e tij Lartësimi i lartësuarit gjithfalësit. Sa për argumentet logjike, përmendim se lartësimi është cilësi e përsosjes, me rënien dakord të gjithë të logjikshmëve. Dhe me që është cilësi që tregon për sosjen e të cilësuarit, është detyrë të jetë cilësi për Allahun, sepse çdo cilësi që tregon për sosje, plotësim në çdo aspekt, është e pranuar për Allahun e lartësuar. Nga argumentet që përmban pastërtia njerëzore, është se kjo çështje nuk pranon refuzim dhe as mospranim. Çdo njeri në natyrën e tij të krijuar beson se Allahu i lartësuar është mbi qiell. Ajo që tregon më qartë për këtë është atëherë kur njeriu e godet ndonjë fatkeqësi dhe i kthehet tek Allahu i lartësuar që t'ia largojë. Zemra në ato çaste drejtohet drejt qiellit dhe jo në ndonjë drejtim tjetër. E çuditshme është se edhe ata që mohojnë lartësimin Allahut të lartësuar mbi krijesat e tij kur luten,
i ngren duart e tyre vetëm drejt qiellit. Allahu na uzoft tek më e mira, tek më e drejta.